dus in staat dat sinds John Murray. Dus in staat. Dus in staat dat sinds John Murray. Staat dan dus in de John Murray. Spato 14. Shoh, komandant, në tretim të piramidës 18 janë parë gjurëm. Kelsi, ka hyrë dhe ka dalë përsëri. Ti bërdyl. Thomaj. Edhe Iliri, do të kontrolloni në kraun e djathtë të gjurmëve. Unë, po njoftoj komandën e prore. Po bën Shan Shopeli? Pas leqet. Që thot Dëbora? Pa ndëgjojmë. Orteku vë sipër. Ku? Qafë qelë. Tash për rëktin. Sot do të ndjejmë grismën. Nuk e shek të përgjuesin e orteqeve. E... Qëfar ka ndodhur të kule e bush bunës? Një, dy, një, dy, një, dy, një, dy. Sremi bagës? Një, dy, një, dy, një, dy. 1, 2,
Një, dy, një, dy. Gjatë kontrollit në kraunë e djathtë të gjurmëve nuk pam asgjë dyshimt. Ulë përdyl. Pra në kraunë e majtë të gjurmëve shtrihet umlera. Në të djathtë nuk u zbulua asgjë dyshimt. Atëherë e shtrojnë këto pyetje. A është në një kalimtar që ka humbur rrugën natën? Apo shkeles? Në qofë se është i tillë, cilat kanë qenë detyrat e ti? Të hynte në thellësi për të kryer në një akt diversionist, me që nesër kemi edhe ditën e zgjedhjeve? Të takoje me njeri unë e tyre? Apo të hynte detyrat në i vënd të fshetë? Unë mendoj se që të dy janë të mundshme. Ndaj në sektorin ku zbuluan gjurmët, të forcohet vigilenca dhe gatishmëri. Për sot kthehet edhe komisari dhe do të mlidhemi prapë. Komandant, Bush Buna kishte ndezur një fener te porta e mikut. Ashtu? Prisni bashkë me Eliri se të të shkojmë të marim vesh kandot. Të të bëj një vrejtë e Elir, me që se ke përfunduar akoma busin e Bardhili? Undën ja ke zbukuruar, ca. Aje ka të madhe, nuk e shikon? Tja ke për të voglë, sa i mbibera. A për të miqë bush buna? Për mikun ka buke dhe mazdarka. Hajde bujo. Bashkëfenerin ndezur të porta e mikut. Qofë për gëzime. Faleminderit, për e kam javë. Maria, komandant. Ende nuk ka ardhë mamia me prit fëmijën. Lushin kamët. A u lodhe? Nga pak. Kush, Maria? Ky që i bukë nuk është nezë me shkërës. Kështu e ndiznin. Ky është që i bukë i baramcurit o lisat e bushit. Kam të gjurë. Ky që nga? A i pio dikur motet, dhe e la aty.
nuk e pi me lullë, po kënë derë nuk i takon kujdo. E ka pasu një lagë Barambegu, Olisa. Ka kënë shoqi pa shoqi. Ja, një këto shtroje ka ecë. Këtu ka fjetur. E qysh atëherë është ndërtuar porta e mikut. E ndit si kjo, ati e ndizet feneri. Maria, është në gjendje të rëndë. I zmadhon lanat të shkurt. Bab. Mua më duket si kur ti shkurte do të hysh tek dera, do të më thuash bushbuna djalë. Vetëm mjeku mund ta bëj këtë. Të shpëtoj Marien, për t'i shtoj kullës dhe një fëmijë tjetër. Qoftë ky djalë apo vajzë. Duhet patjetër një ndërhyrje kirurgjikale. Po ku do ta gjeni mjekun? Në qytet. Ti the që puna spret? Po me mjetet që kam, unë do ta mbaj derisa të vi mjeku. Do ta sjellim sa më shpejt. Kush po qen? Kreshniku, djali Martinit. Ç'ti bash? Me ti bashkohet sot. S'ban mirë të rri këtu, po së në gjonë me shku. E qo ju. Mjetë një thesë. Shko dhe ti partur mirë posën. U bë vetën qëtë darë. Lidhe me spitalin. Tunja tjeta? Tunja tjeta ju. Tunja tjeta? Tjeta. Sola unë se ajo ma ishte smur. Maria? Lajmëruam qytetin të vi mjeku. Sa që të si është në shkollë. Të pëlqen lullet Valpona? Më pëlqen shumë. Po ty. Këto? Po e dhe këto. Mua më pëlqen lullet e pjeshkë. Që bëni ashtu, shpejtën për vënde? Qudi, si sola ashtu me thesë kreshniku? Të pash nga dritarja dhe me zi e mbajta gazin. Po ndryshe nuk vindu. Pastaj vetëm që të shotu jam gati cilë dhe të gjithë në zënësit e shkollës. Iljet. E ke dorën e nxehtë? Ashtu të duket.
Nuk ishte ardhur posta, po... Lash porosit në i sjell kurieri fshatit. E ishtë rute oda votimin. Pse apo më dhimë se ta? Shka ndodhë të këshpije bushbunës? Maria. Lajmërua mjekun që të vinë nga qyteti. Se i dam koskot? Nuk kemi kote grindim i përpullat. Leri! Ta një kemi hallin e kësaj. Sot kemi misafir nga ata. Nga e more vesht. Ja. Unë plaka dhe nuk po vepron. Prandaj prej te e kërkohet që sot të sigurosh rrugën e kalimit dhe të strehosh njerëzit tanë. Ka që është dëtyra jote. Po që se rëzikohet në njeni prej tyre, gjysa i lekut prej dhe ty. Ti ke kohë që si e marrë me këtë punë. Dhe unë kam kujtuar se ke hequr dorë. Si të heqë dorë? Tani edhe fëmijë ti kemi në punë, jemi mirë. Që quen të mirë, moj? Që jeti? Po unë qëmë? Një hamalë që ngarkon e shkarkon në mushkat. Ha, rova. Një njështë dhe veshin dhe borës për përgjuar tiqet. Edhe fëmijë e tanë, po më kecene. Një burë zgërkova për djalin e smadhan. Djalis shkot e mirë me shkollë. Nuk kam kotët në bushë mendjen. Po në gjithu e regulohet dhe në lartë. Dhe... Apsit. Këndër më të bësh. A të edhi unë. Mos shan. Do të marrësh fëmijët në qafë. Fëmijët si ka fut kush në këto punë. Tjeta burra. Mirë se vjen. Ba, unë po nisëm e dalë para mjekut. Po vidhë unë me ty. Bukur fort. Ti isha në një të mirë shtigje. Po le në trasë në burë. Po dalim dhe ne. Ej, ty, qarë po banë? Ka gota e që dhe o mund t'je prendi o gjyshi.
Martin! Se që dreqim ka kjo kam e majtë. E s'ka burë mishi që duron këto dhimje. Ktheu se po shkoj vetëm. Telegram! I ka ardhë nga e fejuara, shokë! Dale, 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 dale! Ku është kuzhina? Kuzhina, Vasili, Vasili! Tu ja, tu! Daj më rëshë ndetit, Marjeta. Mirë më plumbesh, mirë jemi. Unë pensi andaj një tjetër. Arturi! Mere! Bardyl, urdo! Per i lirin telegram. Kultura, familja Kelmendi. I liri sot pas ka ditëlindjet. Po ndaj Kulaçkë nuk i ka dërguar nëna? Kulaçkë, jo po shej qenë. Kulaçka te ke. Sot ta ke shpjen në vonë. Nikola, ku është Nikola? Merë. Bardhëti, qënë ke i nëzit? Në dhëm pa koka. U bëfsh 100 vjeç, familja Kelmendi. Kisha rrur farë. Druri po fillon të ngjas. Hundën ma ke bërcat madhe. I thuaj komandantit se ka marrë për provat. Se u lodhe deri këtu balkon. Po i liri pse s'erdhi? Ka pak temperaturë. Bëhem përgatitja të mëdha. E kanë bërë shumë bukur. Para qendrës së votimit do të shtrojmë qilim të madh me lule. Atje do të kërcejmë ne. Nga qafa e mukut. Zitoni. Thank you.
të tre do të jetonin këtu. Sigurda. Ana! Ndodhemi për para një situatet të re. Një grup shkelsish duhet në kalojnë kufirin. Zbulimi i gjumë pram piramidës 18 dhe hedhja nere postës verore kanë qenë një provokim për të në tërhequr vëmëndje në drejtim tjetër. Ata vinë tani në prag të zgjedhjes që të ngjallin panikë dhe terror. Prandaj bandën do të afusim në një kontrol të rrept dhe pasi të jetë prerë mundësia e kthimit mbrapa të bëhet azgjësimi i saj. Beliu dhe Agimi do të zënë malin e barë. Petriti, Pali dhe Agroni do të marrin drejtimin nga logu. Të tjerët në vëndet e caktuara. Ilir, tjesmu, këthe më shtatë. Juve, shoku kujtesar, njoftoni me njerë një sitet e shërbimi dhe qëtë mu vetarë. Në zbatim! Martin! O, Martin! Po shanë shopeli, ku është? A ju nda me mua të klogu i verë. Më tha si edhim të këmba dhe nuk e se do të. E pe gjithë këtej shanë shopeli? Jo. Thank you.
duhet zënë qafa qeles, shok komisar. Pse? Mendoj që atje do të hynë. Dyshoj të shanë shopeli. Qëfar thua? Ajna ka shkëtuar jetën ka qerë duke na sinjalizuar për rënin e ortekeve. Ka marrë pjesë dhe... Ajnë mëngjes u shqetsua kur u të kuamen. Edhe thashin qafë qelë ka ortek. Tek qendra votimit ishte i trëmbur. Kur ere tek bushit rasën e mande si kur në të kishte Florin. Posta verore u avner. Me Martinin ishte ndarë tek Lëgu i Verë. Edhe ajo që të bënd dyshosh më shumë, është se më shatë nuk e këtyra koma. Nisë. Ilirë, ti e së murë. Nuk atë. Unë të reshin dodhem qafqel.
Përgatitni një vikë, ta çojmë sa më shpejt në post. Kufitar është prego së ranë. Kush është pregosur? Iliri.
shok kufitar. Ju ngarkoj me detyrë për ruetjen edhe mbrojtjen e një pjesë të kufirit shtetëror të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Në zbatim.